Përshëndetje miqëve, në këtë video kam edhe një pyetje prej Kolit. Faleminderit shumë, thotë se kam probleme ta krijoj një kampanjë me video duke reklamuar video të YouTube-s, drejt në Google Ads, prandaj ne do shkojmë edhe kështu. Spori jam kyçur këtu, edhe vetëm të shkojmë në Google Ads. Do ta krijojmë një kampanjë prej fillimi që shpjegoj hambas hopës se si ju mundin me reklamuar kanalin tuaj apo videot tuaja të YouTube-s drejt në Google Ads. Ok, pasi që jemi kyçur këtu, këtë çfarë ne duhet neve është new campaign. Edhe zgjedhim një kampanjë se çfarë ne dëshirojmë. Për momentin ne zgjedhim gjithmonë këtë, create a campaign without a goals and guidance. Edhe pastaj na shfaqen kjo me search, nëse dëshiron të kur dikush kërkon motorët kërkues, atëherë shfaqet kjo. Display, edhe kjo është display nëse shfaqen në website ndryshme, por ne kemi nevojë të shkojmë te kjo video reach views on YouTube get conversion. Okay, kësaj kemi 1 2 3 4 5 lloj të reklamave që ne mund të shfaqemi. Custom video ads, edhe keni learn more, shpjegon parafrasisht se çfarë non-skippable ads, që nuk mundesh me i ndal këtu ads domon fare, që shfaqen brenda videove dikujt tjetër. Outstream, reach people they in their phones and tablets, bidding with outstream, në për telefona dhe mobil, tableta domon që shfaqen këto reklama mundesh. Drive conversion, këtu vetëm për leads me marr, se Shqip ka njerë dhe fjalit thëmë vërtetën shumë vështira për mi gjetë, që t'ju përgjigj në akret. Në këtë moment unë do shkoja dhe me këtë porën, është rekomanduar edhe kjo video custom video campaign, edhe shkojmë në continue, pas dëshirës juve do më lexoni secili prej tyre, sepse thëmë vërtetë nuk e kam lexuar gjitha, prandaj lexoni, nëse nuk e kuptoni njërin prej tyre, për shembull, vetëm bëni kësaj open, mund të më shoqë vetëm se kush foshë parafërsisht, por nëse nuk e kuptoni, atëherë merrni këtë tekstin edhe vetëm me përktheni. Mundi për shembull edhe Google URL translate page to other languages. Ka website që i bojnë këtu, po mundesh me shku edhe në Google Translate, ato e bojnë. Shembull mund ta bëjmë me ta zëm me këtë translate, okay. Ka dhe website që ta bëj dhe online free, ka dhe website ndryshme që mundesh me bë përkthimin komplet të një vefoqe tuaj. Ndërsa si kjo këtu, detected language, mundesh me bë prej English, apo mundi me lanë veçëm kjo dhe dikton vetë, edhe mundohemi ta gjetë Albanian, kësaj translate, edhe normal ta përkthen komplet në gjuhen që ti don, e shqyqon dhe me thonë këtë edhe e kupton parafërsisht se çfarë po thot kjo, dhe më prej English në Albanian, nëse dëshiron mund shkëm me ndryshu, pra është edhe page, është kjo support.google.com translate të sheko dhe mon komplet këtë linkun këto. Nëse dëshironi mund t'ja lodhe linkun poshtë videos, s'është problem fare. Por vetëm kërkoni këtë dhe ishte kjo Google Translate Web AI Tools. Nëse shkruani këtë drejt këtu, atëherë ju shfaqet linku i parë, klikoni në të, vini te kjo këtu edhe veç kaloni linkun URL kë link i thon këtij URL, çfarë do URL-i, e kaloni këtu, e lani me detect language sepse e detekton në mënyrë automatike çfarë gjuhë është, edhe përktheje i thuaj për shembull në gjuhën Albanian apo në gjuhë tjera, translate edhe automatikisht ta përkthen domon komplet ato. Okej, të lëm këtë për momentin. Shkojmë te campaign, custom campaign, continue. Në këtë rast e emroni këtë videon kampanjën që ju dëshironi, për shembull po e bëj test, por ju e emroni sipas dëshirës juve. Test ne. Campaign total daily në mënyrë ditore se sa me ti marr, mundesh në mënyrë ditore kështu me shfaq apo edhe mundi campaign total. Total i bën për shembull nëse unë dëshiroj të shpenzoj 100 shembull sterling angleze për
këtë kampanjë, në momentin që mbrin 100 mbyllet ajo kampanjë dhe më nuk ndryshon diçka përderisa ti mundesh në atë kampanjë me editu, pastaj edhe me ndryshuar shumë në gjëra të tjera. Apo mundesh me lënë editore, për shembull, me thon dëshiroj ka një sterling anglez apo një euro çfarë do me marr mënyrë ditore derisa ti e ndalon atë kampanjë. Pra sipas dëshirës tone, edhe në fund fore e zgjedhni all countries apo në këtë rast më shfaqet veç United Kingdom apo mundesh edhe me specifiku. Për shembull, shkon në advanced search, klikon në këtë ballk dhe shkruan për shembull United States. Nëse s'din se ku më gjet këtu fare, veç e shkruan country list, diçka ngjashme kësaj edhe ki plot shembull që tregojnë për gjitha shtetet jashtë që janë prej Afganistan, Albania, Algeria e so on, gjitha ki këtu. Por nëse din disa prej veti nuk është problem, për shembull United Kingdom, në shkojnë gjitha ato shtetet, Gjermani, Irland, Kanada, po shkoj edhe Australia. Ju mundi me shkruaj sa do shtete, search, ju a gjen këtu target all. Në momentin që target all këtu e keni shfaq, save, edhe shfaqen shtetet që ti dëshiron me bërë reklam. Ose mundesh edhe në all countries and territories, do të thonë gjitha shtetet, gjithë globin përafërsisht, edhe gjuhën mundi me zgjidh. Pastaj edhe shfaqen gjuhë tjera, nëse shkojmë në all shtetet atë shfaqet në gjuhë, mundesh me zgjidh gjuhë apo all languages, mundesh të aksesoj sipas dëshirës juve. Edhe standard inventori është kjo është foshne, çdo duhet me ndryshuar titullin, e shkruani video specifikune, për shembull tutoriali në Shqip. Unë për vete personalisht po e shfaqi. Kije demografik, do të thonë veni, destinacioni, me gjetë për më falni për sa përket moshës, prej në cilin vit, mosha, gjinisë femërore, mashkullore, gjëra tjera, household income, përafërsisht sa torna kanë, se ka dikush edhe mënyrë, nëse dikush e ka tornat 10%, nuk dëshiron të reklamojë të ta, sepse nuk mund më shit produkte, gjëra tjera, apo mund edhe me ndryshu sipas dëshirës juve. Ose nëse dëshiron vetëm lëni kësaj, sepse nëse një video është vetëm për shikueshmëri, atëherë mund të lëni gjithashtu kësaj. Audienca engagement përafërsisht tregon mundi edhe kategoritë, nëse audienca juve është sa përket pet lovers për shembull, di mundi me zgjedh këto, nëse është për marketing, diçka tjetër, gjëra tjera, apo vetëm shkruani këtu për shembull marketing. Kësaj ju shfaqet gjitha sa përket marketing, selektohen gjitha këtu, shfaqen këtu, që do thotë se video jote shfaqet vetëm te videot që janë në atë lloj kategorie. Për shembull specifikoni, ose për ndryshe mundi me lënë të diselektuar gjitha këtu, edhe ju shfaqet në gjitha me radhë. Pastaj keyword është shumë e rëndësishme edhe kjo. Keyword mundi me gjetë edhe në për websajte ndryshme, po ashtu mundi edhe me kërku këtu. Për shembull, nëse shkruajmë në Shqip, nuk ka shumë keyword. Nëse shkruajmë në marketing, atëherë ka keyword më tepër. How to make money online. Kësaj diçka ngjashme, shfaqen kreça duhet add all ideas, mundi me shtu edhe më tepër, nuk do thotë vetëm kjo, ju mundi me shtu një keyword tjetër, për shembull, siç thash marketing, shkoni kësaj marketing e dërgoni gjitha këtu, pastaj gjëra tjera, keyword ju mundi me domon pa limit. Po ashtu, edhe pasi që keni krijuar këtë kampanjë, mundi me shku me editu, edhe mundi me shtu edhe keyword tjetër tjera më të mëdha. Bid maksimum mundesh me bid, për shembull dua 0.01 cent me pagu për një shikueshmëri kësaj. Edhe videon e kaloni URL të videos, kështu që shembull shkojmë në YouTube. Unë do kërkoj OSKOS Shqip. Ju duhet të kërkoni kanalin t'juj. Unë e kam këtë. Tani ta zom se kam këtë video. Edhe mundi me shku videos, edhe me shqu gjitha videot që ju i keni. Në video në momentin që dëshironi të reklamoni, për shembull dëshironi të reklamoni këtë video, atëherë kreça duhet të merret URL apo URL-ja, shkon te kampanja, vetëm kalon atë URL, kësaj, edhe të pyetet a dëshiron skippable in stream ads apo don in feed video ads. Unë mund ta lënë kësaj required, do të thonë njëra prej tyre.
unë do e bëj skippable video ads, mund aksesoj, për shembull tregon prafërsisht se shfaqet reklama brenda videove tuaja, apo in feed ads që shfaqen kur dikush shkon në YouTube, atë reklama juve shfaqet aksesoj. Thënë vërtetë më shumë preferoj domethënë këtë in feed video ads. Pse? Sepse nëse dikush është interesuar për videon tuaj, atëherë e klikon, nëse nuk është interesuar se klikon. Ndërsa skippable in stream ads, atëherë numërohen klikimet së secila prej tyre që ju e shfaqni. Pastaj ju vin disa si thumbnail që dëshironi ta shfaqni, kët apo kët sa më atraktive. Pastaj headlines e shkruan për shembull titullin atraktiv të videos tuaj. Në këtë rast për shembull ose kjo video ka përmbajtje marketingu. Pastaj me poshtë kam spjeguar hap mbas hopi si hapas hopi se duhet maksimum 35, kështu që ta shkruajmë diçka çfarë do ti që ju dëshironi. Hap mbas hopi si të pastaj poshtë si të fitojmë para online nga Google. Okay, si ad name, vetëm këtë ad mundesh me emëru sipas dëshirës juaj. Në këtë rast po flas ad numër 1 për shembull, që me ditë përafërsisht se ka pëmer. Create campaign tregon përafërsisht se so view mundesh me marr nga këtë. Average CPC përafërsisht 0.01 cent për shikueshmëri kur dikush klikon domthonë në videon tonë për me shique. Budget spend përafërsisht 95 deri 100 mundesh me shpenzue budgetet që ti ke shtue, edhe vetëm për 1 cent e kam shprej. Impression mundesh me marr përafërsisht impression bie kur dikush veç që sheh me sy reklamën, po se ka kliku përafërsisht prej 12.000 deri 31.000 klikime gjëra tjera. Në fund fare vetëm klikoni create campaign edhe kampanja pro krijohet. Kësaj kampanja krijohet edhe pastaj është live në ju drejt në YouTube, po shkon për review, për shikueshmëri në nga YouTube. Nëse ata e konfirmojnë që reklama juaj është në rregull, atëherë edhe e pranojnë. Nëse rastësisht nuk e pranojnë, atëherë po shiqoj se të shkruajmë këtu my account privacy, okay, switch account, e ke edhe help, më duket kjo është contact use, ja ku e keni contact use, momentin që kontaktoni, nëse nuk ju pranojnë rastësisht në atë, atëherë mund ta klikoni edhe ato opsioni, edhe how do I change my settings, se gjëra tjera. Shembull, my video has not been accepted, ose my video diçka në gjashme, nuk është problem, nëse klikon next, pastaj të shfaqet këtu poshtë, e kërkon shfaqet që ti me klikue në pyetjen që ti ke shtuar sakt, edhe me gjetë supportin mbos pyetjes që ti e ke shtu, ki mundësi edhe live support këtu. Poshtë edhe këta kanë edhe numrin e telefonit, për shembull nëse shkon në Google Ads phone number, okay, bën kërkimin, ki list of Google AdWords support phone numbers, vetëm ki kujdes, do më thonë adwordsboot.com, ne shkujmë drejt ma shumë në linket e Google's, contact us, ki e drejt do më që mund të kontaktosh live me këtë personin, nëse kontaktujmë kësisuj, thot emri, mbi emri, numër telefonit, email adresa, your URL, Uebsajtesh në gjashme nëse kena një, what's your question regarding, cila është pyetja sa përket shkofit, atëherë ju mundi me specifiku se për çfarë, to sign in to Google Ads, to find more about Google Ads, inquiry about Google products, Shqipe, bla bla, to help me with existing account. Ma mërmenja kjo është e fundit ma e mira prej tyre. Në çfarë kohë dëshironi që na të kontaktujmë tyne, morning, afternoon edhe evening, are you already using Google Ads? Po, a jeni duhe përdor Google Ads? Po, pranoj rregullat e këtyre,
nuk jam robot, gjëra tjera në fund fare submit. Për shkak që unë si kam plotësuar këto rubrika, atëherë nuk më shfaqet, po në rastin juve shfaqet edhe këta të kontaktojnë juve drejt për drejt qoftë përmes telefoni, edhe këtu edhe ju mundi më shpreh që shoqërinë unë kam një account. Në momentin që ju thret juve mos harroni këtë, është shumë e rëndësishme. Po ja bëj dismiss. Në momentin që ju kontaktoheni, gjithmonë ju pyet kush jeni ju, në personi edhe thot ma jepni atë ID ju lutem. Ky është ai ID këtu në kryet kres 151499263. Në rastin juv është një ID krejt tjetër, prandaj ju e jepni këtë ID Google's, edhe përmes kësaj ID-je ata ju e din prafërsisht se kush je, edhe ndoshta e pyeten edhe pyetje ekstra me ditë prafërsisht ju dërgoj një kod në telefonin e ju sipas regjistrimit që ju keni bë. Në atë rast ju shpjegojnë prafërsisht nëse keni ndonjë problem, ju ja shpjegoni problemin që keni, edhe në atë rast ata mundën m'ia pranojnë në mënyrë manuale. Për çfarë? Sepse për shkak gjuha shqipe nuk suportohet në shumicën e Google Products që këta i kanë, atëherë mund të pos problem sepse Google Bot nuk ju pranon. Në atë rast ju duhet me thirr në mënyrë manuale, edhe në momentin që këta ju pranojnë herën e parë, besoj që herën e dytë do e bojnë këtë ndryshim, edhe ju mos keni me pos problem, mundi me reklamojm edhe videot tuaja në gjuhën amtare që ju keni. Çfarë do problemi tjetër që ju keni, ju e shpjegojnë drejt për drejt përmes telefonit, po unë kam zgjidhur këtë problem vet personalisht përmes kontaktit me telefon, ku kam fol me ta, edhe i kam shpjeguar domon problemin që kam, edhe kanë rregulluar domon drejt për drejt ata me një herë. Edhe pastaj video juaj nëse shkoni në kampanjë livo në po shkoj prapësisht, nëse shkoni në kampanjë atëherë shiqoni edhe kampanjën juaj këtu, edhe ka fillu pastaj ti merr edhe shikueshmëritë në video e gjëra tjera. Ky është ai procesi, shpresoj shokut që të kam ndihmuar shumë edhe në pyetjet që ti ke shtruar. Faleminderit spore shumë edhe për pyetjen që ti ke bë. Edhe ndëgjojmë, nëse keni ndonjë problem tjetër, shto komentin poshtë edhe unë mundohem t'ju përgjigj sa më shpejt që është e mundshme. Faleminderit shumë.